هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله عز وجل فلم درويم صلوات و سلامت يا شوي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلستي شوقتي ذجيت مسلمان و që e ndjekin rrugën e tij deri ditën e kiametit. Vëllezër të nderuar, ne vazhdojmë me serialin ton të ligjëratave në historinë e pejgamberëve. Ne sot me emrin e Allahut Azza wa Jall do të flasim për pejgamberin e Allahut Jakubin alayhi salam. Jakubi alayhi salam është ideali i Ishakut alayhi salam, është nipi i Ibrahimit alayhi salam. Domethënë Jakubi alayhi salam ka qenë vet pejgamber, e ka pas babën pejgamber edhe e ka pas babën plak pejgamber, edhe ai ka qenë njëri i ndershëm. Kur e kanë vetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i ka thonë ja Rasulullah, cili është njëri më i ndershëm, cili është njëri më i mirë? Ka thonë më i mirë është ai, ka thonë më i mirë është Jusufi alaihi salam, i biri njeriut mirë, i biri njeriut mirë, i biri njeriut mirë. Domethënë Jusufi i biri Jakubit, i cili u kanë gjithashtu i mirë, i biri Ishakut, i biri Ibrahimit alaihi salam, të cilët kanë qenë të gjithë pejgamber. Në me thonë, Jakubi a.s. o shkon që e ka pas familën prej familjes pejgamberve. Ai është djali Ishakut a.s. Ishaku a.s. i ka pas dy djem. E ka pas djalin e madh i cili e ka pas emrin Eis. E ki Eis është baba i romakve. Është i pari i romakve. Prej ati ja ka nisë, në me thonë, loza e romakve, apo mush me thonë edhe krejt Evropës sot. Pastaj, djali i dytë, ka qenë Jakubi a.s. i cili është baba i Beni Israilve. Në thonë, prej të Jakubi a.s. djemë të ti, pasarës të ti e kanë morë emnin Beni Israil apo Jehudit e Sodit të cilët janë pasarës të Jakubit a.s. Prej ati ja ka nisë, në me thonë, pasarës e Isit që e konë djali i math, që e në konë, në me thonë, Romakët dhe Beni Israilet që e në konë pasarësit e Jakubit a.s. Jakubi a.s. në fëmiri, thuhet se vllai i vet më i madh e ka xhelozue shumë Jakubin a.s. Kështu që baba i vet, Ishaku a.s., është detyruar që djalin e vet, Jakubin a.s., ta çojë te dajallort e vet, që atje të jetojë dhe atje ta çojë jetën te dajt e vet. Dhe ka shkuar Jakubi a.s. dhe ka jetuar një kohë të gjatë derisa është rrit dhe është pjek, edhe atje është martuar Jakubi a.s. te dajallort e vet edhe atje ka jetuar një kohë të gjatë. Deri sa ma vonë, ka desh Allahu dhe është këthi aj në tokën e Palestines, do me thonë në qitetin që sot njihet me emnin Jerusalem, edhe në atë vend ka jetue një kohë të gjatë me babën e vetë, do me thonë e ka respektu babën e vetë, e ka nderu Ishakun a.s. edhe i ka ndreqë me dëshirën e Allahut azza wa xhel raportet ndërmjet ti edhe vllaut vetë Isë. Pastaj, Jakubi a.s. ka jetu në këtë vend si pejgamberi Allahut edhe ai e ka rindërtue Xhamin Aksa. Pasi që Xhamia Aksa është kanë ndërtume prej kohën e Ademit a.s. Pastaj ma vonë ka zonë më u prish, murët kanë zonë më u prishën e më rënu ai vendi, ai e ka marë dhe e ka ndreqë, e ka rindërtu Xhamin Aksa. Dhe është njëri prej njerëzve të cilët e kanë rindërtu Xhamin Aksa. Dhe detyra e ti që të thirë në rrugë të Allahot Azza wa Jall ka qenë, do me thonë, në tokën e Palestines edhe ka qenë me bitë e ti, me djemët e ti edhe me njerëzit të cilët kanë jetue për rreth ti. Jakubi a.s. është martu me dy gra dhe me këto dy gra ka pas shumë fëmi. I ka pas 12 djemë edhe disa vajza. Pre këtine 12 djemëve i ka pas 10 me grune parë edhe 2 me grune dytë. E djemëve të Jakubit a.s. ndryshe, Allahu Azza wa Jall në Kur'an i qunë El Esbat. El Esbat, dhe me thonë, nipat ose pasartësit ose trashigimtartë e Jakubit a.s. E këto thuhet
Sipas një mendimi të dietarëve se krejt djemt e Jakubit alayhis salam kanë qenë pejgamber. Jusufi alayhis salam, Benjamini dhe ato vëllezërit e tjerë të tyre kanë qenë thuhet, domethënë sipas një mendimi të disa dietarëve se thonë se kjo fjala El Esbat që është përmendur në Kur'an në surën El Bekare, Allah azza wa jalla ka për qëllim se edhe këto janë qenë pejgamber. Jakubi alayhis salam ka jetuar dhe çdo herë ka thirr njerëzit në besim të pastër, edhe çdo herë i ka thirr familjen e vet në besim të pastër. Dhe ai ka ndodhur disa sprova dhe i ka ndodhur disa musibete, disa sprova, disa fatkeqësi, të cilat ai i ka te i kaluë me durim, me sabër, ndaj Allahut Azza wa Xhel. Dhe sprova ma e madhe që i ka ndodhë, është sprova që i ka ndodhë me djalin e ti, Jusufin a.s., të cilin Allahu Azza wa Xhel e sprovoj, gjithashtu e sprovoj edhe babën e ti, Jakubin a.s., për të cilin dhe të folim në ligjeratën e ardhshme. Dhe Jakubi a.s., si shtatë Allahu Azza wa Xhel në Kur'an, para se mi ardhë vdekja, i veti djemt e ti, dhe ju tha, çka dhe të besojni, kur të vdes une, ato i than, ne do të besojmë Zotin tënd, Allahun Azza wa Xhel, Zotin e babalorve tu, Zotin e Ishakut a.s., edhe Zotin e Ibrahimit a.s., Zotin i cili është një dhe nuk ka shoq. Edhe kjo ka, dhe me thonë, mesajë i fundit e Jakubit a.s., që ja u la djemve të vetë, që të besojnë vetëm Allahun Azza wa Xhel një, edhe mos të i bëjnë shirkë. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allahu